Izraeli bombardoi Beirutin herët e njëjtën duke vrarë të paktën 6 persona pasi forcat e tij regjistruan ditën e tyre më vdekjeprurëse në frontin libanez në një vit përleshje me Hezbollahun e mbështetur nga Irani. Izraeli tha se kishte kryer një sulm ajror preciz në kryeqytetin libanez. Dëshmitarët thanë për agjencinë e lajmeve Reuters se kishin dëgjuar një shpërthim të madh dhe një burim sigurie tha se sulmi kishte patur në shënjestër një ndërtesë në lagjen Bashura pranë parlamentit, sulmi më i afërt izraelit ky në zonën qendrore të Beirutit. Të paktën 6 persona u vranë dhe 7 u plagosën, thanë zyrtarët shëndetësor libanez. Një foto që qarkullonte në grupet libaneze në WhatsApp, që Reuters nuk mundi ta verifikonte menjëherë, tregonte një ndërtesë të dëmtuar rënd me katin e saj të parë në flak. Një tjetër natë pa gjumë në Beirut, numërimi i shpërthimeve që trondisin qytetin vazhdon. Nuk ka sirena për alarmëruese, nuk e dim se çfarë do të ndodhë më pas. Vetëm pas sigurinë pret, ankthi dhe frika jon të kudo ndodhura, tha Janine Henis Plasheret, koordinatore e posaçme e Kombeve të Bashkuara në Liban në platformën X. Tre raketa goditën gjithashtu periferinë jugore të Daie, ku lideri i Hezbollahut Hasan Nasrallah u vra javën e kaluar, thanë zyrtarët libanezë të sigurisë. Vrasja e Nasrallahut i dha një goditje të madhe lëvizjes dhe eliminoi përfaqësuesin më të fuqishëm të Iranit në lindjen e mesme. Hezbollahu dhe aleatët e tjerë rajonal të Iranit, Huthit e Jemenit dhe grupet e armatosura në Irak kanë nisur sulme në rajon në mbështetje të Hamasit në luftën e tij me Izraelin në Gaza. Ndërkohë, Izraeli tha se kishte interceptuar një objekt të dyshimt ajror në zonën e Izraelit qendror herët të enjtën. Forcat e mbrojtjes së Izraelit u bën thirrje banorëve të fshatrave libanez që janë evakuar nga shtëpitë e tyre të mos kthehen deri në një njoftim të dytë. Bastisjet e forcave të mbrojtjes së Izraelit po vazhdojnë, tha një zëdhënës. Më shumë se 1900 persona janë vrarë dhe mbi 9000 të tjerë janë plagosur në Liban në pothuajse një vit luftime ndërkufitare dhe shumica e viktimave janë regjistruar në dy javët e fundit. Sipas statistikave të qeverisë libaneze, kryeministri në detyrë Najib Mikati thanë se rreth 1.2 milion libanezë janë zhvendosur nga sulmet izraelite.